Me thonë drejtën, unë nuk doja me ja prek, mu ma vështiros, unë t'i prek cica tjetrit. Edhe imagjinoni mu kështu, imagjinoni mu në këtë pozicion. Jo, them kështu, troç, kështu, kështu, unë isha kështu, e i boja kështu, kështu. Po ja bora 3-4 sekonda, se pastaj mos pëlqen, ja bona kështu, e pastaj bodhi e lash. Ua, ke skifo ma shpifi të prekun cicat e burrit. Po qa jeti bëllqimë? Nëse këtit, me zi unë grefte kare, më tha mos kam flit tërë natën, kam qenë të los PlayStation me shokët e mi, tha. Nuk di që kam, tha, jam i lodhur. Prit, tha, 10 minuta që shqetësom. Prit. Oriste. Alo, alo, edhe? I thashun, okej, thashun shqetësohu. Me këto që nuk du unë njerëz, me këto që nuk më pëlqejnë shumë, unë jam kështu shumë egoiste, jam kështu, du vetëm që të më kënaqin ato, unë nuk du të t'jam marrë karin gojë, jam kështu. Edhe filloi e mirë, më merr që karin gojë që të më grifët akoma. Thash po jam marrë prap hajt më 2 minuta që i shiro karit, se më kisha vajt menja për kar, jo për jo. Edhe, falni, ja mora prap karin gojë, 2 minuta, ky prap me zi unë grifte. Me zi unë grifte kari. I thash, digjoj, i thash, unë jam e lodhme, i thash, unë nuk jam mësu me kara kështu, i thash, unë jam mësu me kara drujs të 4 orë, nuk kam nevojë as me i prek me dorë, as me i fol, direkt ta fusin karin o zogu, i thash unë. E më tha, mu, ja, ja, edhe 2 minuta më prit, më prit, të lutëm, të lutëm. Okej, okej. U të regova dhe tolerante, me thonë drejtën, se ti ishe qene një tjetër, ja kisha qirot. Synet normale si ishe egjiptian. Nëse, prapë u qetësu, fillon të foli qik, kështu kështu, më bet, a, qa punë e ba, me qa merësh. Edhe ky me real estate u merë, edhe ky me shtëpia. Pastaj, fillum. U fut prap lartë, kështu, kështu, kështu. Donte prap t'i bëje gojore tjetër, i thash unë, ja, na, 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 i thash unë, na, ty do kesh për marrë karin e vetë në gojë, jam unë. U fut lart meje, më prap më prek cicat, unë prap të bë kështu. O njerëz, ju çuna, kujt i thoni ju mi prek cicat, po jeni gay apo qa jeni? Jeni gay? Cicat i prekën femrave, zemër, cicat i prekën femrave, i han femrave, i bon femrave, jo unë të prek cicat e tuja, më rëfqim. Si që të i bëja? E pyta, je gay, apo që ish me burrët, e pyta, se kisha turp. Por pasha Kuranin po gënjeva, po bëj ze, ben Kuran. Edhe nejse, ju ngref, Soni, qo që neushin të bëj biletën, a? Nejse. Edhe futi atë klufin ai, e futi, edhe e futi rroçkën mren. Se qa klufa kishe ble ky kari, sa klufa që u frynte, u frynte klufin na, ai fuste karin mren, ose si jam mësu me ushqim me klufu, nuk e di. U frynte klufi, moj, u gjonte klufi, tlash, lush, lush, klufi. U fry, moj, u fry, nuk e di. Edhe ai vazhdoi çik si tuqi aty, i thash unë, please, please, I'm not comfortable, nuk jam në comfort, nuk ndihem mirë. Edhe pushoi, tha, okej, okej, tha, okej. I thash, dëgjoj, provojmë herë tjetër, të lutem, i tha se nuk, gjë, e provojmë nesër ose kështu. Ma shpifi. Edhe ndërkohë, më kishte çu mesazh ky kari. Ky kari, ky 24 vjeçari i ri. Më kisha folur edhe përpara ca kohë atëherë, po atëherë ishe fejume me këtë karin tjetër, me këtë algjerianin, kështu që e kam lënë me një anë, thash kur të vi herë tjetër beqare në Dubai do ta qi. Më shkruajti ky tjetri edhe i shkruajta, hajde ke shtëpia ime se po të pres. Edhe erdhe i për 20 minuta, bore i dush shpejt e shpejt, u fa, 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 fa. Do ti kisha harru akoma, imagjino klufin e këtij karit, e kishe vënë ke komodina, unë e kisha harru me heq, e kisha bërë, e kisha më shtjellë e kështu, kisha harru me heq, mirë që se pa i kari tjetër. Edhe u lava shpejt e shpejt, unë pa, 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 erdhi ky kari tjetër, o, zot, se më kisha vajt menja, unë doja rroçk. Ky tjetër ishe i mirë, ky ishte si shpirt, ky ishte kështu, mua, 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 si zemër, mua. Ja, haj karin, mua, sa i mirë ishte. Ky kari është 24 vjeç. Ky filloi të fol një orë, të fol ja qifsha rob, një orë. Sepse kur më pëlqen e një, thash jam i çik shumë, ndihemi çik siklet, kupton. Nuk thash direkt hajde në dhomë. Bo muhabet e kështu, pastaj më tha vetë, hajde do ikemi çik në dhomë, thash shtrihemi se jemi çik kështu siklet ke divani. Ishte siklet i shkreti ke divani. Okej. Shkum në krevat, ne prap të bo muhabet aty, iku prap ja çere kore tjetër. Shifsha rob, nuk më ngacmonte me ti, nuk më kapte, normalisht mu më vinte me puth, po tashi nuk doja me bo atë skenën e parë si manjake, kupton, doja të mbrekt ai mu. Edhe më tha mu, Fedi si filloi të më prek, më tha mu, a ke çik qumësh, më tha mu, e filloi të më prek cicat. Kari mu, të ta, direkt ke cicat kë. Shia rob, pa të robit puthi herë, pastaj kalo ke cicat. Nejse, filloi të më kap ke cicat aty, aha, më hypi lart, aty filloi të më puth, filloi më kapi cicat. O, i, sa i mirë, o zot, qa buzësh, o zot, ja haj karin, sa i mirë. Ky ishte special, ishte shumë i mirë, ishte special. Shumë i mirë ishte. E nejse, më puthi, me hangri, e hangra, me futi karin pa këlluf, isha nuk kam sidën. Më futi karin pa këlluf edhe ishe i mirë, i mirë, i mirë. Më qiu gati e orë. Ishe shumë i mirë. Tepër i mirë. Thash tash me menjen time tani do hiki, do më lej si mut, do më lej si kur, do më lej. Ja, u lava, u la dhe ai, la la li, la la la, neti, prap neti ajo orë, neti, më bëm prap mua betu knaqë, thash se do më shi prap, po jo. Tha tani do iki në shtëpi, tha do fli gjumë dhe do vi sonde. Kllufi është kllufi karit, zemër, prezervativi. Po ishe i mirë shumë, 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 o zot. Sa merë menja të vi mo tani. Do të 100 euro për whisky, jo të shifsha whisky në byth. E dua. Nuk dje t'i shkruj prapa, po jo, do vish apo jo. Ku ta derdhin kurriz? Në kurriz. Ky më kërkoi 100 euro pa që donte me ble pije tani, më tha, nuk kam kartë me ble, tha. Ministri tha dhe t'i jap kur vi ke ty. Tani, që më tha. Nuk e di. Nuk di a t'i shkruaj apo jo. Nuk e di. S'du me ul vetën. Nuk du ta ul vetën, se boni si barbon. Shkruaj, shkruaj, me shif interesin ta të kape qie. Që qirot? Ishe shumë i mirë, kjo ama në goca nuk harroj dot, kjo ishe shumë i mirë. Ishe tepër i mirë. Nuk du me tregu juve se ju jeni për qirot, kam frikë se ma gjeni, ju jeni FBI. Ma gjeni, u këta ishe shumë i mirë, o goca, o goca ishe perl. Ky ishe perl. Ishe perl, nuk du me nxjerr tu. Edhe se më ndjek pranaj, më ndjek, më thash parë je live të pash. O sa i mirë është, o zot e dua. Po erdhi, do t'i them, ama bëjmë një video bashkë, të lutem. Të lutem. Jo, nuk e tregoj, jo, nuk e tregoj, se ma gjeni, jo, nuk e tregoj kurr, kurr. Jo. Nuk e nxjerr pasha zoti, nuk e nxjerr. Jam xheloze unë. Po shumë i mirë, o zot sa i mirë është, o zot qa Florini është ai. Ai është Flori. Çuni ma i bukur që kam pas është ky. Si beb, është si beb. Mua, si beb. Është si beb. Është si beb. Nuk kam bo as foto as video, jo se era parë që e pa që t'i kërkoj foto. Po thash po erdhi sonde, thash unë, bëjmë një video, një gjë. O sa i mirë është, o zot. E rujt zoti. Ai është perfekt. Nuk e nxjerr, jo, se ma gjeni ju mu. Ma gjeni, ma gjeni, jo. Jo. Jo, se ky është Florini jem. Nuk mundem. Unë për të do vdes. Unë për të do vdes, moj, kare. Ik moj kare se do ma gjeni, ik moj, ik moj, ik moj. Po është diçka shumë e veçantë. Jo, nuk është jevg, është i bardhë. Prit ta vej foton e këtij chat GPT. Con questa foto riesci a trovarmi chi è questa persona e i suoi social e tutto? Ta provoj deri ta fus në chat GPT. Ka frikë se ma gjeni. Jo, Chat GPT nuk e gjem. Ku ta fus mo? Ku mund ta kërkoni ju në Google? Ju jeni për qirop, kam frikë. Kam frikë. Ku mund ta kërkoni ju këtë karin? Ja, unë kisha bolët sa e ke no, e ke no. No, e ke no. Ku mund ma kërkoni ju këtë? Po pra jam tu u mundu, po s'po del, jo. Nuk po del as në Google kari, jo. Ku do ta gjeni, ke pi dhe rovet juve? Po sa i mirë është, o zot, ma rujt zoti mu, ma rujt zoti Florinin tim. Ma rujt zoti, o i, sa i mirë! Sa i mirë, a doni me pa? Jam shumë xheloze, nuk mundem me shpërnda me ju. Është shumë i bukur. E du, jam e dashurume. E dua. E dua. Kam frikë se ma gjeni, moj, kam frikë se ma gjeni. Po edhe me gjetë që do t'i buni, do ta qini, kara, në Dubai, ku jeni ju, ke pikë dhe robet juve. Si mund ma gjeni? Okej, ta bëjmë kështu, po gjujtët një avion, do ja tregoj kush është. Foton. Më gjuni një avion. Nuk është i joti, mi mo, vari kain, a e kam qi? Po. O, sa i mirë është, o jeta ime, ti! Më gjuni një avion. Ai është shumë i veçantë. Është shumë i veçantë. I love you. Doni me e pa? Ta nxjerr apo jo? Ta nxjerr apo jo? Jam shumë xheloze. Ta nxjerr apo jo? A ma gjen, a ma gjen do të? Po dhe po e gjetën që ka në boni, po hajde, se që i ropt. Sa i shkruajnë ti që i ropt. E kishe telefonin plot. Okej, daj po e tregoj. Ta tregoj apo jo? Po të më degjenerojnë plastikarë, mos e kam burrun, këta. Qa e kam unë këta? Një qime i kam bo. Kam frikë se me ma gjeni, më kam frikë se ma gjeni. A do ma gjeni apo jo? E gjeni dot apo jo? Po qi qiropt edhe po e gjeni. E gjeni apo se gjeni dot? E gjeni apo se gjeni dot? Ta gjeni? Si e gjeni? Unë e futa në Google nuk më del gjë. Unë e futa në Google nuk del gjë në Google. Mu në Google s'po më del gjë. Në Google nuk del. A doni me pa? E që do ma gjeni, do ma merrni, do merrni karin tim. Okej, po ja tregoj, vari karin që qirot. Nuk më ka follow ai mu, jo, nuk më ka follow mas me vend. Nuk më ka follow. Në Tinder ta gjejnë rrot mulliri. Si do ta gjejnë? Si do ta gjejnë? Si do ta gjejnë? Si do ta gjejnë pra, unë e kam vënë Google. Unë e kam vënë Google, nuk del gjë, nuk del asnjë lloj gjëje. E gjeni apo jo këta, për zotin. Kam frikë. Në Google nuk del gjë pra se e futa karin, e futa. Nuk del pra nuk del. Si thoni ju. Okej. Do ma gjejnë, do ma gjejnë, do më qinë rob, do më lejnë pa burrë. Okej, goca. Është çuni i ri, ë, ju a them, ë? Po ik me kare se do më shaj burri huj, ik moj, jo, jo, mos më hap telashe mje. Ik moj, ik moj se po hajnë e denoncim po më qi robt. Ik se po hajnë e denoncim do më qi robt për zotin. Si thoni, jo, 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 mos e nxjerr ma mirë, si thoni. E boni burrë, po po. Kam frikë. Jam denoncon më qi robt. Denoncon, a bashe. Po e shkruaj herë, do vish apo të ikin diskotekë, bëj si e rëndësishme. Prit se sa i shkrujta. E i, zvjen se si pagujta ale. Si pagujta pijet, mboco barboni. Kësaj. Po, se nxjerr foton, ja, ike, ike. Po desh bëjmë i video bashkë, po deshi, po pati dëshirë, po s'pati dëshirë, kam qi robt. Sa mërzita. Jo, jo, nuk e tregoj. Jo, jo. Pa, pa. Një herë e hongri denoncimin se nxora foton këtu e një personit, po ik. Jo, jo. S'mundëm. Sa e doja që ja robt. Isha po vjen. S'po vjen. No të qifsha robt. Këtu në Dubai njerëzit vinë takime në çdo orë, ta dini. Kështu që nuk ose është ora 2 edhe nuk vjen. Ai mund të vinë në çfarë do lloj ore, makinë ka po. Vetëm se më laj çik shu për të punën e pijes. Hajde hecin forca, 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 forca.